Shumica ka shtyrë ngritjen e komisionit hetimor për çështjen Tahiri. Pas përfundimit të mbledhjes së konferencës së kryetarëve, majoranca argumentoi vendimin e saj me futjen në ligjshmëri të kërkesës së opozitës. Teknikisht, dëshira jonë ishte ti ndihmonim, ti iluminonim pozitivisht deputetët e Partisë Demokratike për ta sjellë vendimin në binaret e kushtetutës. Kjo ka nxitur reagimin e fortë të opozitës. Numri 2 i demokratëve Edi Paloka e sheh këtë qëndrim të shumicës si një tjetër tentativë për të zvarritur zbardhjen e implikimit të ish-ministrit në trafikimin e lëndëve narkotike. Edhe sot i majorancës në konferencë kryetarëve ishte një deja vu e gjithë qëndrimeve sa herë opozita kërkon komision hetimor parlamentar. Kërkesa dhe logjika e tyre ishte më së absurde sepse kërkuan kohë që të na propozojnë ne ndryshimet në objekt. Ndërkohë çështja Tahiri është në proces hetimi edhe nga organet e drejtësisë, por kjo sipas demokratëve nuk e pengon parlamentin të kryejë një hetim administrativ për këtë çështje. Dhe në kuadër të kësaj, a do të thirret Sajmir Tahiri dhe Edi Rama për të raportuar në komision? Nëse do të jetë nevojshme, sigurisht do të thirren të gjithë ata cilët ne i kemi parashtruar në objektin e hetimit, përfshirë kryeministrin. Edhe në komisionet tjera hetimore, disponibiliteti ynë për të kontribuar, për të kontribuar në respektimin e të drejtës për komisionet hetimore dhe për respektimin e kërkesës e cila, siç e dini, është një kërkesë që bazohet tërësisht në ligj, por edhe në kodin e procedurës.